Ky akt u jetësua për shkak të ekzistencës së një tjetri para 9 vjetëve. Nëse në 2013 drejtësia s'do përzihej me politik, si pas ministres së drejtësis, gjyqtarët e prokurorët serbë në Kosovë nuk do të jepnin fund karierës. Qasja që kanë pas qeverit e kaluara, tani është probleme dhe për nesi, kanë mësuar keq. Qëto që ka thënë Serbia dhe Beogradi, ata kanë thënë po. Albulena Hadžiu, që flet për herë të parë pas dorëheqjes së serbëve nga sistemi drejtësisë, nuk e ka të vështirë ta thotë arsyen e largimit të së paku 30 gjyqtarë prokuror bashk. Kërcënimet që po i bën Vučić dhe Beogradi në drejtim edhe të gjyqtarëve dhe prokurorëve, edhe të stafit tjetër, janë evidente, sepse ka pasur raste kur ata kanë deklaruar që po kërcënohen. Por këta si pasaj nuk kanë më vend në drejtësin kosovare, edhe për faktin se dirigjohen nga Serbia, por edhe për shkak të rregullave. Nëse sot një gjyqtar shqiptar dorëhiqet, natyrisht ai nuk mund të kthehet më në sistem. Ministria drejtësisë njoftoi se KGK e KPK ende nuk i kanë pranuar krejt dorëheqjet, ndërkaq nuk komentoi nëse largimi serbëve në këtë rast nga kuvendi do ta ndalë procesin e vettingut që kërkon edhe votat e tyre.